Afrimi i sezonit turistik sjell edhe një kërkesë të shtuar për forcë punëtore të kualifikuar. Shkolla e mesme profesionale e hotelierit turizmit është përgjigja e duhur për bizneset. Për të bërë një analizë se cilat janë kërkesat e bizneseve dhe çfarë ofron kjo shkollë, kam në intervistë drejtoreshën Flutura Vaçarre. Sektori turizmit gjithë një ka nevoj për forcë punëtore, forcë të rej dhe të kualifikuar. Sa në ka shkolla juaj dhe që përgatitem për tregun e punës, dhe si është interesi për të registruar dhe për të ndikur studimet e mesme profesionale në këtë shkollë? Shkolla Hoteleri Turizm në Tiran, që unë drejtoj, është një shkollë me rreth në në zënës, nga të cilët 650 studion vetëm në Hoteleri Turizm si vjet diplomoha 150 nëzënës në këtë dekë të cilët pa diskutim që do t'i drejtohen tregut të punës. Një pjesë e konsiderushme atyre janë aktualisht edhe në punë gjatë viteve të shkollimit. Sa të përgatitur janë këto në për tregun e punës, pra sa e ka bazën qoftë praktike shkolla juaj, për qoftë teorike, pra sa i bëndë dhe konkurues, ndoshta edhe me, me vëndet e tjera për punuar dhe jashtë këti tregu? Sigurisht në shkollë punohet shumë për trejnimin profesional të nëzënzbe dhe qëllimi dhe fokus i, i punës tonë të përdiqme, është pikërik të trejnimi profesional i këtyre nëzënzbe me afsi dhe shprehi të cilat i vlinë tregu të punës. Dhe unë Në doj që nëzënësi që dalin nga kjo shkollë janë nëzënës të përgatitur për tregun e punës, sigurisht të trainimi profesional nuk mbaron kur, sepse dhe risit dhe teknologjit avancojnë, dhe ato kanë nevoj për perfekcionim të mëtejshëm të cilët sigurisht duhet a marrin uh, gjatë kohës që ata punojnë në tregun e punës. Por, bashkëpunimi dhe partneriteti me bisneset dhe kryera e praktikave profesionale në bisnes, bënd të mundur që një pjesë të mirë të kompetencave profesionale, që ata i fitojnë në shkollë, ti përforcojnë edhe gjatë të kohës që realizojnë praktikat e tyre profesionale. Në këtë pikë ju keni bashkëpunim e biznesin pasi në bordin e shkollës është dhe janë dhe dy pjestarë nga, nga bota e biznesit. Si funksionon vetëm maturantët, kryenë praktika në biznes apo edhe vitet e tjera? Uh, ne kryenë praktika profesionale që nga klasa e 10 dhe në klasën e 13, sigurisht në afate dhe periudat të reduktuara për në e klasës e 10, që vjen duke u rritur si periud kohore në klasën e 11, dhe pastaj në klasën e 12, ku ato marrin dhe profilet e ngushta, pra profil specializohen si kuzhinjer, barist, recepcionist e kështu me ato kryen mesatarisht 70% të praktikave profesionale të kërështë që parashikon kurikullit i kryen në biznes. Dërsa në vitin e fundit, ato marrin drejti menagerial dhe turistik. Bizneset shpesh kërkojnë njërës të kualifikuar, flasim për bizneset në turizm, pasi është të vështirë edhe të qenë, edhe të i kualifikojnë në shkosta për bizneset. A, a ka kërkesa që sh i drejtojnë dhe i adresohen shkollës uaj për të marrë në zënës të përgatitur dhe për t'i punësuar në këtë sektor? Ka kërkesa të jarë zakonëshme, sidomos dy vitet e fundit, ka një kërkes të shtuar, uh, për maturantët tan që përfundojnë shkollën së shpeti dhe që do t'i drejtojnë tregut të punës, po më numërin të zëndzve dhe i maturantve që mbarojnë të këne, është relativisht i kufizuar në kreasim e kërkesat e mëta që ka tregu aktual i punës. Si u gjimë biznesin, të kontaktonë direkt me ju dhe ka kërkesat të qartat se qëfar kërkonë për tregun e punës? Ne kemi tashme një database të konsoliduar të bisneseve partnerët të shkollës, e cila pasurohet nga bitin vit edhe me bisnese të reja, sepse vetë treku turistik ka një zhvillim të jarëzakonshëm, ngrien dhe ndërtohen struktura të reja, komoduse dhe hoteliere, por nga ana tjetër, bisneset janë prezent në shkollë gjatë gjithë vitit shkollor, ata interesohen që nga fillimi i vitit shkollor, për kontingjente e arshme të punojësve të tyre, për sezonin turistik, por jo vetëm edhe për punën gjithë vjetore që ato të kryen. Bisneset janë prezent në shkollë, në aktivitetet të ndryshme që zhvillon shkolla, por edhe për kërkesat e tyre për nëzërnës të dhe për punonjës të kualifikuar. Sa nga nëzënës tuaj arrin të punësohen? Nëmbit e 10% e nëzënësve arrin të punësohen në tregun e punës. Një piesë e tyre, për arsye personale, kanë zgjedhur të shkojnë të punojnë kresisht në Gjermani dhe punojnë me shumë sukses në tregun Gjerman dhe duhet të thërnë që është një histori suksesi e shkollës që diploma e lëshuar nga shkollat shqiptare tashmë po njëhet edhe në vëndet e bashkimit e Europian. Keni ndo një feedback pëse zjedhin këto në zënës shtetet e huaja e Gjermanin, apo ndoshta nuk janë pagat e mjaftushmërisht të larta në vëndin tonë, apo... fillimisht si është arsua e pagës, që ato kanë lëvizur drejt Gjermanis, po dhe drejt vëndeve të tjera, por më vonë ka rezultuar që kosto e larte jetesis në vëndet bashkimit e Europian dhe shpenzimet të tjera ekstra që ato kanë ato vënde, bëjnë që të rezultojnë në fund të muaj që paga është mëj vogër se sa paga që mërë në Shqipëri. Por tashma ato e kanë zjedur edhe kanë vajtur, jetojnë atje, punojnë me shumë sukses atje. Kërë është realiteti. Nëzësi që shkolloha janë njënë vetëm maturant, pra ata që mbyllin ciklin në 4 vjetë të shkollimit dhe më pas punsohen, apo janë nëzën asë edhe që një, një kosishtë ndjekin edhe punën, adhe, edhe shkollën ndoshtë edhe punën part-time? Tani shkolla ka një struktur 2 plus 1 plus 1, qka do të thot që jep shumë fleksibilitet në zënësve për në tregun e punës. Një në zënës i cili uh, ka nevoj të punësojt në bazë vitit të 2 të shkollimit, si punon një sëndimës në industrinë hotelere, interpret studimet, merë një dëftes, merë certifikatën e kompetencave profesionale të nivellit dhe mund t'i drejtojt të regu të punës. E njëta gjë, do dhe dhe në vitin e tretë, në basi ato mbaroj një nga profilet e ngushta. Dhe mund t'i drejtojnë të regu të punës edhe si guzhinjer, kamarier, recepcionist e këshumerat. Ndërsa, në vitin e katërt, ato janë të detyruar t'i nështrohen procesit të maturës shtetërore profesionale për të diplomuar si në zënës që kanë përfunduar dhe kanë kryer me sukses shkollën e mesme të arsimit profesional. Dhe mund të i drejtojnë tregu të punës tashmë në nivel menagerial. Duke qenë se vitet e fundit shumë turist të huaj zjedhin Shqipërinë në sezonin turistik, është e nevojshme që profesionistët në fushën e turizmit të jenë të pajisur edhe me gjutë të huaja të pak të njënë është në rëgjësat kërësore që kanë edhe biznesat sot. Ju a e ja, arrini të përmbush një këtë lojë standarti që në që dani nga shkollat tuaja të, ja, të kënë gjutu huaja dhe ti të kualifikuar dhe për këtë pjesë? Shkolla ofron tre gjutu huaja, si gjutë të parë është gjua anglese dhe pas taj në klasa dhe drejtimit të ndryshme ofron dhe dy gjutë të tjera, gjuën Gjermane dhe gjuën Italiane. Kështu që në zënësit pas përfundimit të shkollës tonë, diplomohen let themi me dy gjuhë të huaja ku anglishtja është e para dhe pastaj një nga gjuhët që unë përmënda është gjuha e dytë. Sigurisht nuk janë të gjithë në nivelin e kërkuar të tregut të punës, por gjithsesi ai që ka interes, që do dhe që vërteti është përkushtuar profesionit, sigurisht është i mirë formuar në shkollë dhe Uh, i përshtatit kërkesave që ka të regu i punës. I gjithë kapaciteti e shkollës është i zauruar, pra ka që është numëri maksimal që mund të mbaj shkolla për në zënës të arsit mesën profesional për hotelleri turizëm? Uh, Shkolla ka rreth në 100 zënës, si që përmënda më lartë. Shkolla ka kapacitet të deri në 1.000 zënës. Kjo përshka këtë reparteve të praktikave profesionale brënda shkollës, sepse duke qënë se numri në zënësve që duhet të kryen praktika profesionale gjatë një viti është shumë i matë, është rreth 650, si që përmënda dhe më lartë, do duheshin ditë dhe orë pa fund që të mund të përbaloj kërkesat për, për të realizuar praktikat profesionale në shkollë. Shqo që kjo është dhe partneriteti me bizneset që mundëson lecimin e ambjenteve në mënyrë ritmike për të kryer praktikat në zëndësit e tjerë që, që presin në rafë për të kryer praktikat. Janë të rinë që vinë kresisht nga Tirana, Rethinat, apo edhe nga qytetet e tjera? Shkolla nuk ka kufizime për registrime, është i mirë pritur kushdo që ka dëshirë të studiojë në shkollon hoteleri turizm në Tiran. Vitet e fundit ka një numër të lartë të registrimeve nga Tirana dhe rethinat e Tiranës, kjo përshka këtë faktit që shumë shkolla profesionale në Shqipëri tashmë ofrojnë degën hoteleri turizm dhe Shumë kush zjedh shkollën më të afert me vëndbanimin e ti për të ndjekur studimet në shkollat e hotelleri turismit, ku do që jam. A ka nevojtë në zonë ose të ndjeki një shkollë të lartë, ndoshta një fush të njashme apo në një të një fush për të që qënë edhe më të kualifikuar për tregun e punës, apo jam një aktu e shmërisht të kualifikuar dhe mund të apërshafojnë direkt të tregë? Nëse do pretendojmë për punonjës të kualifikuar në sektor specifik, shkolla e përmbyll ciklin e trajnimeve profesionale. Nëse do flasim për drejtim menagerial të sektorit apo hotelit, sigurisht që ka nevoj për një shkallë më të lartë shkollimi, që mund të jenë shkollat e larta profesionale dy vjeqare, që duhet ofrohen tipikisht për hoteleri turism, që fatkecisht në Tiran, apo edhe në qytetet më të afertat të Tiranës, nuk ka, drejtime uh, të specifikuara për hoteleri dhe për turizm. Ka drejtime të njashme, por jo profesionale hoteleri turizm që t'i përshtaten uh, nivellit që kam baruar në zëndësë yun ose që uh, profilit që ka studuar në shkollë e mesme. A është një deg e mirë dhe një zhjithi e zgjuar hoteleri turizmi, ju tha që biznetet kanë shumë kërkes dhe kjo është një gjë e mirë, por nga kontaktet që ju rruan i ndoshtë atë me nëzënsit e punësuar, a ofrojnë pagat mira, a ofrojnë pagat mira këj sektor dhe a javlen të investosh dhe të studiosh për hoteleri turizm në vëndën tonë? Uh, unë mendoj që është një nga profilet i cili përmbush mësë mirë i qëllimet që mund t'i vërë një ri vetës vetë për të shkolluar, për të marrë një profesion dhe për të dalë direkt në tregun e punës. Dhe më mirë se në hoteleri turizm nuk ka treg pune të garantuar. Kështu që unë mendoj dhe ftoj të gjithë të rinjt që mendojnë të të mbarojnë shkollën dhe t'i drejtohen tregut të punës, më mirë se në hoteleri turizëm nuk ka asnjë një lojt treg pune tjetër të garantuar. A ka risk që tjetë një treg pune sezonal apo në Shqipëri po sezoni po zgjerojt dhe mund të jetë një punësim, letë themi, i, i gjithë vitit? Uh, kur flasim për Tirana, nuk ka treg sezonal pune, tregu është gjithë vjetor, Tirana është shumë e madhe, është kërë qytet dhe ofron shumë shanse dhe mundësi për punësim gjatë gjithë vitit. Uh, kjo mund tjetë një problematik e shtuar për uh, shkolla që ofrojnë hoteleri turizm në qytetet të vokla ose në qytetet që janë shumë sezonale, që kanë turizm sezonal. Ndërsa Tirana, jo vetëm që përbalon uh, kërkesat që ka tregu i Tiranës, po Uh, gjatë gjithë kohës, tregu turistik i bregdetit është prezent në shkollë për të marrë kapacitetet dhe nga shkolla jonë për të përbaluar fruksin turistik gjatë sezonit verës. A janë të këna shkora bizneset nga kontigentis që ju nëzirë në, në tregun e punës nga pikpamja e kualifikimit dhe a ka ndonjë një sugjerim ekstra? Kontaktet tona me biznesin janë të vazhdushme, si që për mënda më lartë, ne jemi pjesë e takimeve të erpasershme me ta, marim feedback për në tanë, sigurisht ka shumë gjëra për të përmirësuar, sigurisht e mira nuk ka fund dhe gjithmonë duhet punuar më shumë, por përgjithsisht në që janë punsuar, kanë një feedback shumë pozitiv nga bizneset, më mirë se sa një nëzërnës që kam bëruar hoteleri turizm, besoj që nuk mund të shërbej as dikush tjetër që vjen nga, nga një shkollë mesme e përgjishme apo nga një universitet që shikon hoteleri turizmin si një punë provizore thjesht për të përmbushur nevojat e veta imediate, shu që besoj që dhe biznesit duhet bashkëpunoj dhe më shumë me shkollën, por duhet investohet dhe më shumë vetë për të trajnuar stafet e veta, uh, sepse biznesi është ma vangarë se sa shkolla përsa i përket teknologjisë dhe inovacionitë. Diploma që marrin studentët të të njetë, ku, ku njetë tjetër profesionale? Në gjithë Europën, referencohet. Tani, uh, korniza shqiptare e kualifikimeve është referencuar me kornizën europiane të kualifikimeve dhe një diplome lëshuar nga një shkollë e mesme profesionale në Shqipëri uh, referencohet ose njetë automatikisht edhe në vëndet e bëjes. Kështu po përndodhe dhe me diplomat tona në Gjermani. Mi afton një dokument i lëshuar nga shkollë, ku përshkryet sakt kurikuli uh, që ka përfunduar ose që ka realizuar në zëndësi gjatë viteve të shkollimit të këne, dhe kjo është shumë e blefshme për tregun Gjerman të punës, por jo vetëm. Pra këta student mund të punoj në të gjithë Europën edhe në rajon me këtë uh, diplom, le të quajmë që marrin në institucionin të uaj? Uh, në Europë pa diskutim se si që thashë që është bërë referencimi i kornizave europiane dhe kornizës shqiptare të kualifikimeve, ndërsa në rajon është hartuar dhe një standart i përbashkët i rajonit, mi disë vëndeve të rajonit, uh, ku janë uh, le të themi barazpeshuar peshuar aftësit dhe kompetencat që duhet këtë në zëndësi për të punuar në tregun rajonal të punës. A janë të gatë studentët që dalin nga këtu të punojnë edhe në uh, largë, pra në zonën e jugut apo në zonën e veriut, ku turizmi ka shumë nevoj dhe ofrojnë bizneset më shumë, qoftë për strehim, qoftë për ushqim, që t'ja obojnë jetën më të thjesht këtyre studentëve dhe t'i joshin për punësim, le t'a quajmë shumë. Uh, Përgjigja ime do t'ishte që mund t'a vizitonit bregdetin shqiptar gjatë gjithë sezonit të verës, dhe do mbetë e të befasuar që në gjdo hotel të bregdetit shqiptar do të gjenin zërnës ka hoteleri turizmi Tiranë. Një falemderoj shumë për intervjistën. Falemderit juve.